Spitali i Shkodrës është rinovuar dhe modernizuar tërësisht, duke ju ofruar pacientëve shërbim sipas standardeve më bashkohore. Gjatë qëndrimit të tij në Shkodër, kryeministri Edi Rama ka parë nga afër kushtet e këtij institucioni shëndetësor. 5 milion dollar janë investuar gjatë 3 viteve të fundit në spitalin e Shkodrës, duke bërë kështu të mundur ofrimin e një shërbimi cilësor për qytetarët shkodranë. Spitali i Shkodrës tashmë për shërbimet që ofron mund të konsiderohet një nga cilësorët në vend, pasi është rritur numri i shërbimeve për pacientët. Gjatë vizitës së kryeministrit Edi Rama në këtë spital, mjekët dhe personeli kanë falënderuar kreun e qeverisë për këtë investim kaq të dobishëm për popullin shkodran. Ky reanimacion kishte vetëm emrin, ishte një sallë, vetëm dy respiratorë po luajshin. Si shëllu asë i herë. Reanimacion me shtylla, asë një vend në Shqipëri nuk e ka. Në orë dhe falenderu se ke i bënë të natë njërët për Shkodrën. E të rritë zotit të poqin. Më Shkodrës si kam bëgjë, jo bë Voltana, jo unë. Ja, Voltana sa ka bëgjë, ti ne ke i bënë të natë dritash. Gjatë qëndrimit të tij në Shkodër, kryeministri Rama ka vizituar dhe pikën turistike të Razmës, një nga pikat më të bukura në vend, e cila i është nënshtruar rikonstruksionit.